vite me radh u konsiderua si mbreti i kumarit, e më vonë edhe si zoti krimit. Ndikimi që kishte bëri që të fitoj një status legendar, madje edhe mitik, për policin, krimin, por edhe për vetë qytetarët. Një personazh me lidhje të forta në polici dhe në politik. Po flasim për Ervis Martinajn, një njeri që para vitit 2013 pa kushe njite. Madje duhet thënë se deri para atij viti bënte një jetë të qetë, me biznese të rregullta dhe pa probleme me policinë. Vit pas viti arriti majat si në biznes, ashtu edhe në krim. Derisa një ditë u zhduk. Që nga data 9 gusht e vitit 2022, kur u denoncua si i humbur nga xhaxha i tij, bëhen rreth 500 ditë që për fatin e Ervis Martinajt, askush nuk është në gjendje të thotë diçka me siguri. Por megjithse rezulton i zhdukur fizikisht, emri i tij gjatë këtyre 500 ditëve u lakua më shumë se kushdo tjetër. Është thuajse e pamundur që në dosjet më të rëndësishme që SPAK ka në dorë kohët e fundit, të mos figuroj emri Ervis Martinajt. Ai përmendet edhe si palë akuzuar, edhe si palë dëmtuar. Si njeri që dyshohet të ketë porositur atentate, por edhe si njeri që i ka shpëtuar disa atentateve. Ndoshta sot, kur nuk dihet ende asgjë për fatin e tij, shumë personazhe të tjerë të krimit e kanë edhe më të lehtë t'ia përmendin emrin. Ta drejtojnë gishtin tek ai, ndoshta edhe për krime që mund të mos i ketë kryer apo urdhëruar. Por sado me rezerva të shihen dëshmi të tilla, e sigurt është se disa njerëz janë vrarë për shkak të tij, e ndonjë edhe në vend të tij. Duket se i tillë ishte edhe Santiago Malco. Ai u ekzekutua brenda makinës së tij mbrëmjen e 27 gushtit të vitit 2019 në Tiranë. Në përfundim të hetimeve, pasi çoi dosjen për gjykim, prokuroria tha se vrasja e tij kishte ndodhur për shkak të rivalitetit në lojrat e fatit mes dy grupeve kriminale. Por mes rreshtave në dosje dhe shumë dëshmive e një hetimi paralel të kryer nga prokuroria e Vlorës, në fakt rezultoi se Malco ishte vrarë në pamundësi të eliminimit të Ervis Martinajt. Kjo pasi disa plane për vrasjen e tij kishin dështuar. Vrasja e Santiago Malcos ishte planifikuar nga një grup i përbërë nga 7 anëtar, të cilët kanë qenë aktiv në terren, ndërsa dy persona të tjerë janë ata që kanë urdhëruar dhe paguar Fatmir Hysenin për të kryer ekzekutimin. Në dosje hetimore theksohet se urdhërues të vrasjes janë vëllezërit Leonard dhe Erlis Duka, ndërsa grupi që punonte për ta dhe mori pjesë me role të ndryshme në vrasjen e Santiago Malcos janë Ilir Selmani, Oltian Loga, Dritan Agaj, Aleksandr Majaku, Johnny Nica, Fatmir Hyseni dhe Blendi Teta. Gjykata e posaçme deri tani ka dënuar dy persona në lidhje me vrasjen, Blendi Tetën me 25 vjet burg dhe Ilir Selmanin me 28 vjet burg. I njëjti vendim është lënë në fuqi më 16 nëntor 2023 edhe nga gjykata e posaçme e apelit, ndërsa ka vendosur prishjen e vendimit për dënimin të Elvis Gaçajt, një tjetër i akuzuar në këtë çështje, duke kthyer dosjen ndaj tij në shkallën e parë. Ndërkohë, për personat që janë ende në kërkim, gjykimi vazhdon veçmas në mungesë. E në këtë proces, më 16 dhjetor 2023, dëshmoi i dënuari Blendi Teta, i cili përveç deklarimeve që kishte dhënë edhe më parë, dha edhe detaje të reja, kryesisht në lidhje me Ervis Martinajt. Nuk e njoh Santiago Malcon dhe nuk kam asnjë dieni për ngjarjen e 27 gushtit të vitit 2019. Në atë kohë kam qenë në Shqipëri. Në datë 27, unë kam qenë për një drek në zonën e Freskut. Në atë kohë isha menaxher i kompanisë së lotove të vëllezërve Duka për Tiranën. Ata i kam, pasi u kam shitur atyre, dhe Ervis Martinajt kompaninë time të basteve sportive. Në darkë më ka dërguar me makinë Ervis me tani sepse makinën time e kishte marrë shoqja ime e cila kishte shkuar në Kavaj për punë personale. Në darkë kam qenë me Leonard dhe Erlis Dukën, Fatmir Hysenin, Oltion Logun, Aleksandr Manxhakun, të gjithë ishim menaxher për qarqe të ndryshme të lojrave të fatit. Kam shkuar tek darka rreth orës 17 dhe kam qëndruar deri nga ora 19:30 ose 19:45 dhe më pas jam larguar. Nga që nuk kisha makinë, i kam kërkuar Ilir Selmanit të më shoqëronte me makinën e punës që ishte Skoda e bardhë dhe e përdornim për të transportuar tavolinat e lotove. Selmani më ka shoqëruar derisa të gjeja një taksi.
Kemi kaluar tek komisariati numër 4 dhe më pas kam shkuar tek spitali fëmijëve. Njëra taksi ishte e prishur, dhe një shitse e kioskës më tha prit 5 minuta se vjen taksia tjetër. Theksoj që celularin e kisha të fikur. Duke qëndruar aty kam dashur të shkoj në tualet. Aty në një lokal për bri i spitalit numër 5 nuk kishte tualet dhe jam futur tek spitali brenda për nevojat personale. Gjatë seancës, në lidhje me disa deklarime të ndryshme, gjykata ka ndërhyrë për saktësim dhe blenditeta ka vijuar me dëshmin. Nuk kam hyrë në spitalin e fëmijëve, por tek spitali numër 5. Me të mbërritur taksia jam nisur drejt banesës së shoqes sime në Don Bosco. Ndërkohë familjen i kam e banim në afërsitë të liçenit të that. Aktivitetin e lotove e ushtroja nga viti 2005 deri në shtator të vitit 2019. Vrasjen e kam mësuar disa ditë më vonë në gazeta. Më pas kam marr informacion që isha në kërkim për lojrat e fatit dhe jam larguar për në Golem, aty ku kam qëndruar deri në datë 13 shtator të vitit 2019. Dua të sqaroj se me Ervis Martinaj dhe vëllezrit Duka kam pasur të njëjtin raport, çështje lotosh. Gjatë kohës që isha në Golem, taksisti që përdorja shpesh dhe që rinte poshtë shtëpisë së shoqesime më ka treguar se policia më kishte kontrolluar shtëpinë. Me shoqen nuk flisja se ajo kishte frikë nga që kishte shkuar policia. Ndërsa me gruan dhe fëmijët nuk kisha folur. Kur jam kthyer në Tiranë në datë 13 më ka arrestuar policia. Aty nuk kam dhënë deklarime të nesërmen. Më kanë dhënë të firmoz disa letra dhe më thanë se janë letrat e avokatit. Nuk kam lidhje me këtë ngjarje as e njoh Santiago Malcolm. Gjatë seancës blenditeta ka kërkuar që të bëj edhe një deklarim shtesë. Dua të sqaroj nderuar gjykat që edhe pse e dija që isha në kërkim për lotot, unë lëvizja. Në datë 8 ose 9 shtator të vitit 2019, Ervis Martinaj ka kërkuar të më takoj. Për këtë gjë ai më ka sjell për të më takuar një nga çunat e tij me emrin Arbër. E kam takuar Martinajn po atë ditë tek ETC-ja, një lokal në katë dytë. Ai ishte aty me disa nga anëtarët e grupit të tij, mes tyre dhe Eri Gers Miasi. Aty Martinaj më tregoi videon time kur po prisja taksin pranë spitalit. Aty më kërcënuan dhe më kërkoi të tregoj për vëllezrit Duka. Më pas më kanë marrë dhe në kërcënimin e armëve më kanë dërguar në një bodrum në Sauk. Aty më kanë kërcënuar duke më thënë të tregoja se kush ishte i përfshirë në vrasjen e Santiago Malcos dhe se ku rinin vëllezrit Duka. U kam sqaruar se nuk di asgjë. Ervis Martinaj dhe grupi i tij më kërcënuan se do më vrisnin dhe do më murosnin. Më pas ata më kanë lënë të lirë. E nderuar gjykat, dua që t'i bëj një pyetje prokurorit. A mund të më thoni se kush është personi me pseudonimin Tigri tek Sky ECC që ka dhënë 500.000 euro për të fundosur vëllezrit Duka? Gjykata i kërkoi shpjegime blenditetës për këto informacione dhe ai shprehet se i ka mësuar duke qenë se ka 4 vite në burg për këtë çështje. Teta e ka kundërshtuar vazhdimisht dënimin e tij, duke pretenduar se dëshmia që ai ka dhënë në fazën hetimore i është marrë në mënyrë të padrejtë. Por ndërkohë, gjykata e posaçme e apelit, në vendimin që la në fuqi dënimin e tij me 25 vjet burg, ka argumentuar me prova, fakte dhe dëshmi për fshirjen e tij në grupin e strukturuar kriminal që realizoi vrasjen e Santiago Malcos. Gjërat tona ka siguruar dosjen hetimore dhe sot publikon dëshmit dhe provat që hedhin dritë mbi vrasjen për hakmarrje të Santiago Malcos dhe planet e dështuara për eliminimin e Ervis Martinajt. Ngjarjet e mëparshme që kanë ndodhur para vrasjes së Malcos dhe lidhja mes tyre. Në një lokal në kinostudio plagosen dy vëllezër, Eugene Hamajezi dhe Rivelino Mumajesi. Banorët e zonës raportuan mbi 15 të shtënë armësh që vinin nga një lokal bastesh në brëndësi të lagjes. Përveç dy vëllezërve, 36 e 24 vjeç, aty u plagos edhe shtetasi Ibrahim Durolari, 28 vjeç. Pas ngjarjes, emri që u lakua si autori i dyshuar ishte i Santiago Malcos. Në pamjet filmike të kamerave të lokalit, shihet njëri nga personat që qëllon, që sipas policisë ishte Malco. Ndërsa personi që e shoqëronte dyshohet Eri Gers Mihasi, i cili po ashtu është ekzekutuar në një tjetër atentat. Në dosje thuhet se arma e përdorur në këtë ngjarje është e njëjta me një nga armët e përdorura në një ngjarje tjetër, të ndodhur po në Tiranë. Bëhet fjalë për ngjarjen e ndodhur më datë 10 nëntor 2017 në rrugën Brigada 8, zona ish bllokut. Hetuar për tentativë vrasje ndaj Erlis Dukës. Rezulton se në këtë ngjarje
Elis Duka është plagosur me mjetet forta, por në vend ngjarje është qelluar edhe me armë zjarri, ku janë gjetur e sekuestruar 13 gëzhoja. Në kuadr të ati procedimi penal, janë sekuestruar gëzhoja të qitura nga armë zjarri. Në aktin e ekspertimit tekniko-balistik, ka rezultuar se gëzhojat, objekte ekspertimit të sekuestruara në vend ngjarje, janë identifikuar të qitura nga njëta armë që ka qitur 6 gëzhoja nga 13 gjisej të sekuestruara në vendngjarjen e plagosjes së shtetasit Elis Duka. Në akte ndodhet edhe proces verbali i paraqitjes për njohje me anë të fotografive, ku vëllai të plagosurit Ibrahim Durollari ka njohur nga fotografia personin që kishte qelluar me armë, duke identifikuar si të tillë të ndjerin Santiago Malko. Nga ana tjetër, vet njëri nga të plagosurit, Rivelino Mumajesi, ka dhënë shpjegime për ngjarjen, por edhe për miqësinë me vëllezrit Duka. Unë nuk kam asnjë dyshim konkret në lidhje me plagosjen time, të vëllait dhe të shokut tim. Nuk kam pasur asnjë konflikt apo problem me Santiago Malkon. Për këtë gjë dua të theksoj se shoku im Leonard Duka më ka thënë pas ngjarjes se më kishte plagosur Santiago. Leonardi më shpjegoi se ai kishte konflikte me Santiagon për punë borxhesh, për lotot. Dhe duke qenë se unë isha shoku i Leonardit dhe për këtë arsye ai më kishte qelluar. Unë nuk e besoja se më kishte qelluar Santiago, pasi e njihja dhe kisha marrëdhënie shoqërore me të. Për këtë dyshim ndërhyri djali i tezës time, i cili e njihte edhe Santiagon dhe bisedoi me spalve. Santiago na tha se nuk kishte asnjë lidhje me plagosjen time dhe për këtë ai tha se do të betohej mbi Kur'an, se ai nuk kishte asnjë lidhje me plagosjen time. Pas disa muajsh që unë isha plagosur dhe erdha nga Gjermania, unë dhe rrethi im familjar e lam të takoheshim me Santiago dhe rrethin e ti familjar për të bërë sqarimin e kësaj ngjarje. Unë i kam pasur shumë shok Leonard Dukën dhe Elis Dukën. Pasi unë jam plagosur dhe Leonardi më tha se më kishte plagosur Santiago, unë i thash se duhet të sqaroja këtë problem. Unë dhe Santiago e sqaruam këtë situatë me njëri tjetrin dhe çdo gjë u sheshua mes nesh. Nuk isha asnjë pikë dyshimi se nuk më kishte plagosur Santiago dhe as nuk kishte ndonjë lidhje me atë ngjarje. Këtë unë ja sqarova edhe Leonardit, se s'kisha dyshimet e Santiago. Dhe për ati momenti, nuk kam folur më me të dhe as nuk kam komunikuar me asnjë nga vëllezrit. Kjo prishje e shoqërisë tonë erdhi pikërisht prej faktit se unë sqarova se nuk kishte asnjë lidhje Santiago me plagosjen time, ndërsa Leonardit nuk i pëlqeu kjo gjë. Që prej ditës që unë jam pajtuar dhe kam sqaruar situatën me Santiagon, nuk kam folur apo kontaktuar as me Leonard Dukën, as me vëllain e tij Elis Duka. Unë di se Santiago me vëllezrit Elis dhe Leonard Duka kanë qenë shok, pasi punonin bashkë në biznesin e lotove sportive. Më pas marrëdhëniet e tyre janë prishur, pasi sipas djenis time kishin borxhe mes tyre. Pas vrasjes së Santiagos, unë kam dëgjuar se konflikti mes Leonard dhe Elis Dukës dhe Santiago Malkos kanë qenë të ashpra, pasi Santiago thuhet se u kishte marrë peng baban. Nuk di më shumë. Edhe këtë të fundit e kam dëgjuar në media, po thashë theme në lagje. Pjesë e shqyrtimit gjyqësor të autorëve të dyshuar për vrasjen e Santiago Malkos kanë qenë edhe aktet e procedimit penal numër 751 të vitit 2019 të prokurorisë së Vlorës për vrasjen e rrethana cilësuese, kryer në bashkëpunim, mbetur në tentativë. Procedim që bën fjalë për ngjarjen e datës 10 maj 2019, kur në afërsi të Bar Oslo në qytetin e Vlorës është qelluar me armë zjarri në drejtim të shtetasve Ines Hajrullah, Ervis Matodoshaj e Arber Sholla. Nga transkriptimet e bisedave telefonike të përgjuara në kuadër të atij procedimi penal, konkretisht bisedës së datës 15 qershor 2019 mes Davison Serianit dhe të fejuarës së tij Nancy Shaqiri, që punonte në një agjenci udhëtimesh, si dhe dëshmitë para gjykatës të shtetasve Ardian Ahmeti, Davison Seriani, Nancy Shaqiri e Daud Elmazi, provojnë se që prej muaj majit 2019 e deri një javë para ndodhjes së vrasjes së Santiago Malkos, bashkë me Fatmir Hysenin, Leonard Dukën dhe Elis Dukën, kishin siguruar informacione rreth vendodhjes dhe lëvizjeve të shtetasit Ervis Martinaj për ta eliminuar fizikisht atë. Ata i kanë ofruar lek dhe i kanë paguar shumë ato hollash Daud Elmazi, që ky fundit t'u siguronte informacione përmes Davison Serianit e Nancy Shaqirit. Daud Elmazi, Davison Seriani, Nancy Shaqiri e Ardian Ahmeti gjatë dëshmisë së tyre para gjykatës e mohuan këtë fakt. Por Davison Seriani e Nancy Shaqiri nuk mohuan njohjen e tyre me Fatmir Hysenin, të cilin e kishin takuar nëpërmjet Daud Elmazit. Dëshmitarja Nancy Shaqiri deklaroi se u kishte bërë bileta për jashtëtetit si Fatmir Hysenit dhe Ervis Martinaj.
Nancy Shaqiri ka pranuar se në këmbim të informacioneve do të përfitonin shpërblim në para. Rezulton se në dy raste është dhënë informacion lidhur me planet e udhëtimit të Ervis Martinaj. Njëherë, informacioni është përcjell shtetasit Fatmir Hyseni për një fluturim të Martinajt me itinerar Prishtinë, Stamboll, Dubai. Ndërsa herën tjetër, informacioni është përcjell Leonard Dukës për një fluturim me itinerar Athinë, Stamboll, Valencia. Sipas deklarimeve të Nancy Shaqirit, Leonard Duka i ka paguar asaj dhe Davison Serianit shumën prej 30.000 euro. Në vitin 2019 kam patur një agjenci turistike timen tek rruga Sami Frashëri me emrin Genza. Isha administratore, punoja vetë, unë punoja me gjitha agjencitë e Shqipërisë në atë periudhë. Ervis Martinaj nuk është emër që nuk mbahet mend. Vizat e Dubajt që i kam bërë, i mbaj mend dhe është hera e parë që kam bashkëpunuar me Ballkan. Daud Elmazi është kushëriri i bashkëtuesit tim. Doqja, saksisht Fatmir Hyseni dhe Theodori Velo i njoj, ju kam prerë një bilet nëpërmjet Daudit. Kanë ardhur personalisht për të sjell pagesën. Me Fatmirin s'kam pasur komunikim fare, thjesht më ka dhënë pagesën në pranitë të Daudit. Bashketoj me Nancy Shaqirin. Ajo ka pasur agjencinë e vet përballë drejtërisë së policisë Tiranë. Daud Elmazi është djali i Dajës. Përmes Daudit kam pasur rast të takoj me Fatmir Hysenin dy herë nga Marsi dhe Maj. Nancy Shaqiri ka prerë një bilet nëpërmjet Daudit nga Shqipëria për në Spanjë. Nuk e mbaj mend mirë. Ardian Ahmeti është kushëriri im. Nuk kam qenë i pranishëm në bisedat që janë bërë mes Daudit, Doqës dhe Nancy Shaqirit, ku është folur për Ervis Martinajn. Siç thash, kemi një proces gjyqësor në Vlorë dhe kemi dhënë një deklaratë në kushtet e presionit policor. Kam bërë 7 muaj burg në lidhje me deklaratën që kam bërë. Nga ana tjetër, në dosje shpjegohet edhe roli Ardian Ahmetit. Ai ka punuar si specialist IT në drejtorinë e policisë Durrës, si dhe në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit në periudhën 2015-2019. Sipas deklarimeve të tij, rezulton se Daud Elmazi e ka lidhur me Fatmir Hysenin. Daudi i ka kërkuar Ardianit që të prezantohet tek Fatmir Hyseni si punonjës policie dhe t'i thotë që ai po siguron informacione lidhur me lëvizjet jashtë territorit të Shqipërisë të Ervis Martinaj. I ka premtuar edhe shpërblim në para për këtë shërbim. Ardiani është takuar me Fatmir Hysenin dhe i ka komunikuar porosinë e Daudit. Nga takimi që ka pasur me Fatmir Hysenin, Ardian Ahmeti ka marrë një telefon celular Encro. Ndërsa Daudi i ka thënë se informacionet lidhur me lëvizjen e Ervis Martinajt po siguroheshin prej Nancy Shaqirit dhe Davison Serianit. Nga transkriptet e përgjimeve telefonike datë 15 qershor 2019, rezultojnë edhe konfirmimet e deklarimeve të shtetasve Davison Seriani, Nancy Shaqiri dhe Ardian Ahmeti. Në kuadër të këtij procedimi, është kërkuar ndihmë nëpërmjet letër porosive nga ana e autoriteteve turke për të konfirmuar fluturimet dhe akomodimin për shtetasit Ervis Martinaj, Leonard Duka, Erlis Duka, Fatmir Hyseni, Igli Memaj, Kentian Daudaj. Nga kthim përgjigjet e administruara në fashikull, rezulton se këta shtetas kanë udhëtuar në të njëjta data respektive kur supozohet që të realizohej atentati që po planifikohej. Edhe akomodimi i tyre rezulton në të njëjtin vend. Megjithatë, për shkak të moskoordinimit siç duhej, Ervis Martinaj i shpëtoi atentatit të organizuar. Pasi u dështoi disa herë plani për të ekzekutuar Ervis Martinajn, grupi i krijuar nga vëllezërit Leonard dhe Erlis Duka, me 27 gusht 2019, organizoi atentatin ku mbeti i vrarë njeriu i besuar i tij, Santiago Malko. I dënuari Blendi Teta, në dëshminë e dhënë gjatë fazës së hetimeve, qëndon se e mohon pjesërisht, gjykata e konsideron të vlefshme. Ai ka treguar se ka qenë duke darkuar në bodrumin e një lokali në zonën e Freskut, në afërsitë të teleferikut. Lokali është në pronësi të vëllezërve Leonard dhe Erlis Duka. Atë ditë kanë qëndruar në bodrumin e këtij lokali, ku ndodhet një ambient që shërben si zyrë. Sipas dëshmisë së Blendi Tetës, rreth orës 20:00, Leonardi dhe Erlisi kanë thënë: "Çouni çuna se kemi punë." Kanë dalë të gjithë bashkë dhe kanë hipur në dy makina, e para Golf 5 ngjyrë gri dhe e dyta Skoda, që u gjetë fshehur në një parkim pranë drejtorisë së ish-pyjorës në rrugën Dalip Topi. Në vendin e parë të Skodës është ulur Blendi Teta. Makina ka lëvizur nga Fresku te IKV, te komisariati i qarkullimit rrugor, ka dalë në rrugën Myslim Keta dhe më pas ka marrë drejtimin te komisariati numër 4. Aty kanë mbritur edhe Golfi. Në pak minuta, makinat kanë ecur në drejtim të kryqëzimit të Alliasit,
më pas kanë vazhduar lëvizjen në rrugën ngjitur me murin në shkollës së bashkuar në drejtim të Oxhakut. Aty janë kthyer djathas në rrugën Kongresi Manastirit në drejtim të Shish. Lëvizjet e automjeteve janë fokusuar në pjesën më të madhe nga kamerat e sigurisë së bizneseve të ndryshme. Kur Skoda ndodhej te spitali numër 5, njëri nga personat në makinë i ka kërkuar shoferit të ndryshojë drejtimin e lëvizjes, duke i thënë kthehe se ka parkuar te kazanët. Në rrugën Gjanfize Keko, ata kanë parë makinën BMW X5. Më pas, Blendi Teta thotë se është larguar drejt shtëpisë pasi ka kuptuar se diçka e keqe do të ndodhte. Dinamika e ngjarjes është zbardhur përmes kamerave të sigurisë. Më 27 janar, në gjykatën e posaçme, u shfaqen për herë të parë pamjet filmike të kamerave të sigurisë që kanë fiksuar vrasjen e Santiago Malkus. Ngjarja është fiksuar nga kamera e një lavazhi në zonën e porcelanit, ku duket makina e atentatorëve. Nga pamjet që u shfaqen në seancën gjyqësore, duket që autorët fillimisht i kanë bërë shenjë me drita Malkus për ta ndaluar. Në momentin që ai ndalon, ata e qëllojnë me breshëri Kalashnikovi nga brenda makinës. Më pas, makina BMW X5 ku ishte Santiago Malko lëviz për disa sekonda dhe përplaset me kazanët e mbeturinave. Sipas dosjes hetimore, ekzekutori dyshohet të jetë Fatmir Hyseni nga Vlora, i shpallur në kërkim, ndërkohë që akuzohen si organizator vëllezërit e klanit Duka, Leonard dhe Erlis Duka, për të cilët prej pak kohësh ka nisur gjykimi në mungesë. Santiago Malko dyshohet se u ekzekutua nga grupi rival Ervis Martinaj për shkak të lidhjeve të afërta me këtë të fundit. Nga përfundimi i hetimeve ka dalë se shkaku i vrasjes së tij ishte rivaliteti në biznesin e palishëm të lotove sportive. Në vendimin e gjykatës së posaçme të apelit, që dënoi përfundimisht me 25 vjet burg Blendi Tetën, thuhet se provat e këtij gjykimi në mënyrë të saktë dhe rrjedh të qartë kronologjike ndërtojnë rrethanat e vrasjes së Santiago Malkos. Rrethana që nxjerrin në dukje piketat e planit të hartuar kriminal, nxitur nga motive të hakmarrjes, detajet e ekzekutimit të tij, duke vijuar me veprimet e secilit autor të përfshirë, identifikuar si organizator vëllezërit Leonard dhe Erlis Duka, i pandehur i Blendi Teta ndërsa bashkëpunëtorët e tjerë në rolet përkatëse, ekzekutor apo ndihmës. Të dhënat e njoftuara nga dëshmi, deklarime gjatë hetimit të pandehurve në këtë gjykim, Blendi Teta dhe të bashkëpandehurve me të në një procedim të lidhur, janë në harmoni me ato të përfituara nëpërmjet veprimit të kyçyrjes, sekuestrimit apo ekspertimit dhe që në mënyrë të padyshimt njoftojnë faktin se vrasja e Santiago Malkos nuk ka qenë rrjedhoi e veprimeve momentale, rastësore të autorëve të saj, por ecurie një historie të mëparshme mes tyre. Si prova të këtij gjykimi, apeli i posaçëm ka konsideruar deklarimet që u janë marrë personave të dëmtuar dhe dëshmitar në lidhje me plagosjen e trefisht në kinostudio në qershor të vitit 2018. Dëshmi që njoftojnë se gjatë ushtrimit të veprimtarisë së paliçensuar Loto Sport, Blendi Teta ka krijuar njohje dhe marrëdhënie biznesi me të bashkëpandehurit në një procedim të lidhur me Leonard Erlis Duka. Të njëjtat prova dëshmojnë se pjesët e njëjtit aktivitet së bashku me vëllezërit Duka kanë qenë më herët ndër të tjerë Ervis Martinaj dhe viktima Santiago Malko, derisa balancat mes tyre u prishën dhe u krijua një hendek nga rivaliteti në aktivitetin e palishëm Loto Sport. Gjithashtu janë konsideruar si provë në këtë proces edhe aktet e ekspertimit të ngjarjes së nëntorit 2017, ku u plagos në Tiranë Erlis Duka, si dhe transkriptet e përfituara nga bisedat mes të pandehurve të ngjarjes së majit 2019, që u hetua nga Prokuroria e Vlorës. Edhe në këtë rast, provat dëshmojnë se në aktivitetin e paliçensuar të organizimit të lotarive sportive ishin krijuar dy grupime me interesa të kundërta, njëri prej të cilëve drejtohej nga vëllezri Duka, ndërsa në grupin rival ishin përfshirë viktima Santiago Malko, konfliktet mes të cilëve ishin përshkallëzuar deri në ngritjen e pritave me armë, në një prej të cilave është identifikuar se ishte përfshirë aktivisht viktima. Gjykata shprehet se vrasja e Santiago Malkos ka qenë pjesë e planit të grupit që drejtohej nga vëllezërit Duka për t'u hakmarrë ndaj grupit ku viktima bënte pjesë, si dhe personalisht ndaj tij. Në funksion të këtij plani të paramenduar, autorët, të paktën 9 të tillë, janë strukturuar si një grup kriminal ku qartësisht kanë ndarë detyrat dhe kanë siguruar të paktën 3 armë zjarri. Sikundër dëshmojnë armët e gjetura në automjetin e djegur dhe gëzhojat e sekuestruara në vendngjarje dhe 3 mjete, konkretisht automjeti tip Volkswagen Golf 5 me targ AA221XB me dokumentacion në pronësi të Ervis Metanit, automjetin tip Skoda Roadster me targa AA275YD me dokumentacion në emër të Kiara Meçes, dhe automjetin tip Mercedes-Benz Class me targa AA434LX
i vjedhur kohë më parë në fushë milot, nga i cili edhe u qëllua me pasoj fatale drejt viktimës. Në vendimin e saj, gjykata e posaçme e apelit shprehet se është provuar që pjesë e këtij plani të paramenduar kriminal është bërë edhe Blendi Teta, i cili i dakordësuar me organizatorët ka marrë përsipër kontributin e sigurimit të informacioneve dhe mbikëqyrjes së lëvizjes të viktimës Santiago Malko, të paktën një javë para ngjarjes dhe ditën e ndodhjes së saj. Dëshmia e nënës së Santiago Malkos, Bukurie Malko, se pikërisht ditën e ngjarjes djali i saj kishte shtruar në spitalin pediatrik fëmijën e tij të sëmurë, vend ku në orët e vona të mbrëmjes edhe ndodhi ngjarja, tregon se autorët e ngjarjes monitoronin në mënyrë të sigurt lëvizjet e viktimës. Nëna e Santiago Malkos ka treguar në dëshminë e saj në gjyq edhe episodin kur ka fiksuar një person që ajo e identifikoi si Blendi Teta, që i ka ndjekur kur ishte bashkë me të birin. Asnjë javë më parë se të ndodhë ngjarja, do merrni materiale për marketin dhe ky person na ka ndjekur me makinë tek rruga, rreth rrotullimit tek Shqiponja. Ky ka zbritur nga makina dhe afër derës, i the mundialit kur u futëm brenda në makinë, si ky është ndoshëri mbrapa, dhe djali më tha, po i koma se kështu fiksohesh ti. Ky person mua mu fiksua, se na ka ndjekur deri tek marketi, sa i këm nga aty erdhi mbrapa nesh, vetëm se e kam me fytyrë se na ka ndjekur nga mbrapa, emrin e ti e mësova në televizion. Gjykata argumenton se ndryshe nga që pretendohet nga mbrojtja e Blendi Tetës, darka e organizuar në zonën e freskut në restorantin La Familia, vend familjar për vlezërit Duka, nuk ishte rastësore dhe as me qëllimin e thjesht të darkimit, por zhvillohej me qëllimin e takimit të antarve të grupit për të saktësuar detajet e fundit. Në pritje të sulmit përfundimtar, për të cilin provat dëshmojnë se ishte llogaritur me saktësi dhe është ekzekutuar me përpikmëri të lartë. Autorët të ndarë në tre automjete, një prej të cilve ai tip Skoda Roadster me targa AA275YD. Ndoqën lëvizjet e viktimës, parkuan pranë automjetit të tij BMW X5 me targ AA153OO, derisa në kohën mesorës 22:18 deri në 22:21, kurse po ai ka dalë nga spitali pediatrik, është futur në makinën e tij për t'u larguar. Autorët, ekzekutor nga automjeti Mercedes-Benz CLK, që i është afruar paralelisht shumë afër, kanë hapur zjarrin në drejtim të tij, duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Ky koleg i gjykatës së apelit, duke i qëndruar të njëjtës linjë si gjykata e shkallës së parë, arsyeton se të çmuara në tërësinë e tyre, provat në mënyrë të padiskutueshme kanë fuqinë të provojnë ekzistencën e vrasjes së paramenduar të Santiago Malkos, më datë 27 gusht 2019, nga një grup i organizuar personash në përbërje të cilit ishte përveç të tjerëve dhe i pandehur i këtij gjykimi, Blendi Teta. Nga ana tjetër, këto prova kanë fuqinë provuese të vërtetimit që fakti penalisht i dënueshëm i vrasjes së paramenduar, të kryer për hakmarrje, ka ndodhur sipas një plani të parapar kriminal, për të cilin qëllimisht është krijuar grupi strukturuar kriminal për të privuar nga jeta Santiago Malkon, fakt i njoftuar nga provat e shqyrtuara hollësisht si nga ky koleg, ashtu dhe nga ai i gjykatës së shkallës së parë të gjykimit. Blendi Teta tashmë po dëshmon në procesin e veçuar që po zhvillohet në gjykatën e posaçme, për të njëjtën çështje për të cilën ai është dënuar, por ku bëjnë pjesë antarët e tjerë të grupit. Ata që janë ende në kërkim, vëllezrit Leonard Erlis Duka, Fatmir Hyseni, Oltian Loga, Aleksandr Manxhaku dhe Dritan Agaj. Seanca e radhës është njoftuar për në datën 19 dhjetor. Leonard Duka, një nga njerëzit më të kërkuar nga policia shqiptare, u arrestua më 14 shkurt 2023 në Belgjikë. I konsideruar si armiku më i ashpër i Ervis Martinajt, i zhdukur që prej datës 9 gusht të vitit 2022. Duka ishte i shpallur në kërkim ndërkombëtar për vrasje. Të gjithë e dini në Dubai, vend ku kanë gjetur stres shumë të kërkuar të tjerë. Por Leonard Duka u prangos në një provincë të Brukselit, nga ku edhe pritet të ekstradohet. Operacioni pas arrestimit të tij u zhvillua pas informacioneve të skuadrës policore Fast Albania, që kishin zbuluar se Duka fshihej në një banesë private. Në bashkëpunim me Interpolin dhe homologët belg u arrit arrestimi i tij. Kur u zhduk afro 500 ditë më parë, Ervis Martinaj ishte shpallur në kërkim nga SPAK si i dyshuar për urdhërimin e një vrasje e sigurimin e kushteve për kryerjen e saj. I kërkonte Nureddin Dumanit eliminimin e Endrit Doklës. Kjo ishte arsyeja që në tavolinë u hodhën tri karta.
E para, ishte ajo e inskenimit, me qënë se ishte shpallur në kërkim. E dyta, ajo e pengmarjes. E treta, ajo e vrasjes. Të dy këto të fundit lidhen me rivalitetin e armisit që kishte krijuar. Por ende, as sot, nuk dihet asgjë me siguri. Edhe pse i zhdukur fizikisht, emri i tij gjatë kësaj kohe është lakuar më shumë se kushdo tjetër. Në dosjet më të rëndësishme që SPAK ka në dorë kohët e fundit, renditet emri i Ervis Martinajt. Ashtu si kurse rezultoi në dosje Metamorfoza, ku doli në skenë një tjetër vrasje që u kryer në emër të tij, e një tjetër që do të realizohej nga ai, por dështoi. Në këtë dosje ndaj tij është ngritur akuza e vrasjes me paramendim, lidhur me ekzekutimin e Gjin Boriçit më datë 9 gusht 2020 në Shkodër. Sigurimi kushteve dhe mjeteve për të kryer vrasje, lidhur me tentativën për të vrarë Kleant Musabelliun, si dhe armbajtje pa leje. Vepra penale këto të kryera në bashkëpunim në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Së fundmi emri i tij u përmend në sallën e gjyqit nga i dënuari Blendi Teta, por teksa dëshmi nga personazhe të ndryshëm mund të shihen me dyshim për komunikimet e aplikacionit Skype, duket se nuk ka vend për të dyshuar. Emri Ervis Martinajt del dhe aty. Ai kishte në përdorim pinin NP8LS4. Deri tani SPAK ka zbardhur një pjesë të mesazheve që janë nisur drejt tij, por jo ato që vetë Ervis Martinaj ka shkruar. E duket se kjo tashmë është vetëm çështje kohe. Si zbardhja e mesazheve, ashtu edhe zbulimi i misterit të zhdukjes së Ervis Martinaj.